Të dielën e 4 të Pashkës, kisha u ka sjell në mendje besimtarve ortodoks, interesimin dhe dashurinë për njerëzit e tjerë, pavarësisht se bota është plot me njerëz, pavarësisht se mjetet dhe format e komunikimit janë shtuar, ndihet një lloj largësie midis njerëzve, braktisje e personave të moshave të ndryshme. Dashuria dhe shoqëria nuk themelohet vetëm në prezencën e njerëzve të tjerë, por në komunikimin e ndërsjellë. Pikërisht nga mungesa e këtij komunikimi vuante i paralizuar i pasazhit ungjillor të sotëm. Vuajtja i zgjati jo pak, por plot 38 vjet. Në këto 38 vite, afërti kishin kaluar shumë persona, por asnjëri prej tyre nuk e kishte ndihmuar të futej në ujë, tek i cili zbriste ëngjëlli i Perëndis dhe kush hynte i pari shërohej. Por në të njëjtën kohë, historia biblike që sjell kisha sot na tregonte për një vuajtje të gjatë të qenies njerëzore, për të cilën është folur shumë, është premtuar shpëtim dhe çlirim, por që nuk ishte bërë realitet. I vetmi që bëri realitet është Perëndia. Lidhja e Perëndis me njeriu është një lidhje ontologjike, pasi njeriu është jo vetëm krijesë e Perëndis, por edhe ikonë e tij. Perëndia mbetet miku, ullëheqësi dhe shpëtimtari i përhershëm i qenies njerëzore. Nëpërmjet fuqisë së tij, Perëndia i rikthe njeriu çdo vlerë, dhuratë dhe fuqi që gjendet brenda tij. Ai nuk ka një fuqi të fantazuar nga mendja njerëzore, por ai është simbol dhe burimi i fuqisë, i shenjtërisë dhe i përjetësisë. Pikërisht në këto atribute ndërthuret ngjallja e Zotit Jezu Krisht me shërimin e të paralizuarit të pasazhit të sotëm ungjillor. Perëndia tregon lidhjen e fortë midis trupit dhe shpirtit tek qenia njerëzore. Kështu është shëruar trupi, që na tregohet pasi i paralizuari e mori vigun dhe eci bashkë me të, dhe duke u ngjallur truperisht, vetë Jezu Krishti na e bën të qartë interesimin për trupin. Ndërkohë besimtarët e krishterë katolikë premtojnë sot ditën e Shën Filipit dhe atë të Shën Jakut, që të dy apostujt të Jezu Krishtit. Filipi, një nxënës i Gjon Pagëzori dhe me origjinë greke, ishte të ndjekësit e parë të Jezusit. Siç rrëfen edhe Ungjilli, Filipi kishte shprehur shpresën e tij për të parë realizimin e profecive në personin e Krishtit. Ndërkohë ka ndihmuar në kuptimin e mrekullisë së shumëzimit të bukëve që Jezusi bëri. Nga ana tjetër, Jaku, nga tradita e është me kristiane, dëshmohet i afërt dhe si vëllai i Jezu Krishtit. Jaku pati një vend të privilegjuar në bashkësinë e krishterë të Jeruzalemit, pasi atë i njoftoi Pietri për lërimin e vet nga burgu, që ndodhi në mënyrë të mrekullueshme nga dora e Zotit. Njëkohësisht me Jakun vjet në kontakt edhe Pali, i konvertuar në fenë e Krishtit. Kontributin e madh të këtyre dy shenjtorëve të hershëm të krishterimit kanë përkujtuar sot besimtarët katolikë.